Sepse mendoj që Po politikanët tanë lexues që drejtojnë, unë mendoj që kemi mendon se kthehen diktator? Kemi shumë pak politikanë që lexojnë realisht, për mos të them shumica nuk lexojnë fare. Pa dashur të futem politik. Nuk, Jo, s'kemi lidhje me politikën. Nuk lexojnë, nuk lexojnë. Çdo gjë që ne themi këtu, se unë këtë e them në çdo fillim të çdo interviste, por është e shpjeguar edhe në description e playlisteve të intervistave, jo domosdoshmërisht çdo gjë që thuhet këtu është vetëm mendim personal, nuk shpreh mendimin e institucionit Jo, apo linjën absolutisht. editoriale apo të kurikulave të institucionit. Qëndrojmë dhe pak ke historia, disa pyetje të shpejta. Unë do të them emrin, ti do më japësh një mendimin e parë që të vjen në mendje. Po. Ahmet Zogu. Krijuesi i shtetit të parë shqiptar. Enver Hoxha. Diktatori dhe paranojaku më i madh i Europës. Fatos Nano. Politikan papioni. Sali Berisha. Njeriu, politikani më i lexuar, por nuk, jo në gjithçka në politikë pastaj arriti të shpreh ato çka lexoi, por është politikani më i lexuar. Politikani më i lexuar. Më tregon vjerri një shoqës time që kur ai shkonte në Paris, të gjithë vraponin të blinin copa, ora, bizhuteri për të afërmit e tyre në Shqipëri, se Shqipëria ka qenë shumë e varfër, ti e mban mend. Sali Berisha, zoti Berisha, blinte vetëm libra. Edi Rama? Nuk kam koment. Nuk kemi koment. Të falenderoj shumë Faleminderit që ishe në Time shumë Center. faleminderit. Dua të të falenderoj për gjitha bashkëpunimet që ke bërë me ne, që do vazhdosh të bësh se je e shtëpisë. Faleminderit juve për Është shumë mikpritjen, ishte kënaqësi një që të kemi intervistë që pjesën tonë. më shijoi shumë. Faleminderit të gjithëve që na ndoqët. Ju rikujtoj edhe një herë, të gjitha këto intervista mund t'i gjeni në të gjitha rrjetet tona sociale, mund t'i gjeni në bibliotekën tonë virtuale, në kanalin zyrtar të Time Center dhe Time Media, Time Media Print Podcast në YouTube dhe në të gjitha rrjetet sociale. Faleminderit, gëzuar ditën e librit dhe lexoni, lexoni, lexoni. Do na bëj një shoqëri më të mirë. Të mësosh kur nuk është vonë. Natën e mirë.